një kuriozitet, pra për mënyrën se si funksionojnë kontrollet. Pra janë, le të themi, stafi i specializuar i akuz, të cilët shkojnë në çdo subjekt, si funksionojnë. Inspektorët shkojnë dhe bët mirë që bët këtë pytje, në fakt, sepse kjo edhe për të shmangur abuzimet në për subjekte, në çdo subjekt, në çdo operator të biznesit ushqimor, kur inspektorët e autoritetit kombëtar të ushqimit janë duke hyrë brënda, duhet kenë në dorë një autorizim të gjeneruar nga drejtori rajonal. Nëse ky autorizim nuk ka emrat e inspektorëve që janë aty prezent të vendosur, inspektorët nuk kanë të drejtë të hynë në operatorët e biznesit ushqimor për të kryer kontrollet. Do po ma thoni sepse ka ndodhur dhe kundërta që mund të mos e kenë patur? Sepse duaj që t'ja bëj të qartë gjithë operatorëve të biznesit ushqimor që ta kërkojnë. Nëse ka abuzues, persona që duan të bëjnë diçka që është e kundërligjshme, nëse nuk patjetër që operatora duhet ta kundërshtojë. Patjetër që duhet ta kundërshtojë. Duhet ta kundërshtojë sepse është një kontroll zyrtar që nuk është në planin me bazë risku, është një kontroll zyrtar i jashtëligjshëm. Përveç se duhet kenë këtë autorizim të gjeneruar, autorizimi ka edhe objektin dhe arsyen pse po kryhet ky kontroll zyrtar. Po kryhet në kuadër të planit me bazë risku, po kryhet në kuadër të task forces të sezonit turistik, për kuadër sepse vetë operatori e ka kërkuar pra për një licencim ose verifikim si trup teknike, për një arsye tjetër që është një denoncim, që është një ankesë nga një qytetar ose patjetër edhe për rastin e mostrimeve për të çuar këto produkte për analizim në për laborator. Pra janë një sër arsyesh. Dhe ky kontroll nuk është vetëm kontroll dokumentar dhe fizik, por është edhe siç e thash kontroll që shkon deri në analizën e produkteve.